Mërgjesi Shqipëri, sot do të flasim për një tem të veçan, ku është sistemi vertikal gjusëm hidroponik. Por qëfar është kështë sistem? Pra rritja e bimëve në ujë, për të mësuar më tepër dhe për të zbuluar rreth këti sistemi, jam këtu me Ina Nanaj, administratore. Për shëndetja? Mërgjesi. Më Mërgjesi. Më qëfar <laughs> uh, është sistemi uh, hidroponik? Sistemi hidroponik vertikal është kultivimi i bimve i ashtokës. Uh, janë sistemet e reja që kanë dalë uh, u bën vite tashmë në botë në fakt që, që aplikohen. Duhet të dim që tokat në gjithë botën kanë filluar të, të vështirësohet edhe gjëndja një tokë, toke pjellore, por edhe kanë filluar kostot të rritën shumë për të rivitalizuar tokat të cilat kanë probleme në kultivim. Kështu që uh, shkencëtarë të ndryshëm janë mbledhur bashk, kanë zbuluar që uji është baza kryesore e e bimës dhe të gjitha mineralet dhe uh, ushqimet që ka nevojë bima ne mund t'ia ja japim në mënyrë uh, nëpërmjet ujit. Dhe sistemi hidroponik është një sistem vertikal, pra në një hapësirë të caktuar ne mund të shfrytëzojmë vertikalitetin dhe në një hapësirë të vogël ne prodhojmë 10 fishin ose 7 fishin varet sa katën e bëjmë sistemin. është një sistem i cili ka të mirat e veta, sepse në ndimon të fusim në përdorim tokat të cilat kanë ndalja është përdorimit, dhe mund të bëjmë në vëndet të mbyllura, si që ne jemi sot këtu, ne gjëndemi sot në një sistem indoor mbyllur, brënda, dhe ne kemi kryuar habitatin e përstatëshëm për bimën. E para toka, Pra kemi sistemi vertikal në të përshtatur këtu, kemi dritën artificiale, kemi dhe ujin. Semi hidroponik është sepse ne vendosim dhe kontrollojmë në mënyrë të regull të gjithë ushimin e bimës dhe furnizimin e bimës me ujë. Si e kontroloni ju ushimin e bimës? Dhe si? A, atere, ne kontrollojmë. E para, vasketa tona këtu të vogla janë të mbushura me një uh, produkt torf torfa fak përmban lagështiren e saj dhe në momentin e përtharjes ose tharjes të të lagështirës ne shtojmë ujin që ka nevojë torfa. Sistemi na ndihmon shumë në këtë mënyrë sepse ne këtu po rrisim me dhe mikrofilizat nuk kanë nevojë për qarkullim të ujit të vazhdueshëm. Në qoftë se këtu do kishim sallat ose perime të më të rritura, ky sistem do ishte me ujë të qarkulluar. Pra uji ka një burim caktuar që qarkullon dhe kthehet përsëri dhe pima merë uh, ushimin nga rënjët në duke në këtu nuk, nuk do shumë muj, do shumë pak të cilë ju e kontrolori. Nuk rrisim filizat nuk duam shumë muj, duam në fakt duam thjesht lagështirë, një lagështirë të moderuar që asë mos t'i kalbim, po ndërkohë dhe t'i rrisim. Ne imi mësoj që gjithë farën, gjithë gjithë e mbilim në tokë, e punojme edhim aty farën dhe nga delbima, por ju nga keni si në një mënyrë në drysh, e, si një, ka Po, nga studimi, unë vetë kam baruar universitetin në pujësor të tiranës për menagjim dhe administrim fermash dhe duke par format të ndryshme të kultivimet në, në bot, zbuluam të sistemin hidroponik. I hym pak më thell studimit, në fakt së nuk mi afton vetëm të ledzosh për hidroponin. Hidroponia është uh, goxha e komplikuar në momentin që ti i hym në zhvillimit të sistemit dhe Në ndukë shumë interesante për vetë faktin që, si që thashtë, edhe tokat kanë fëluar të, të prishen. Kemi tokat të kripura, tokat të cilat nuk kanë burime ujore afer, kemi tokat të cilat kanë psuar një, një deformim uh, gjatë kohës, kemi tokat shkëmbore, ku nuk mund të prodohet, dhe me nduam bashkë me partnerin tim që, ok, si mund të i, i rikëthejmë hapsirat pa fund që ka Shqipria, të cilat nuk po punohen do dhe nuk prodhojnë do as perime, as fruta, as, dhe, as një gjë, atërë sistemi hidroponik për këto toka është kërë Sepse ne jetojmë, ne Shqipria të pak të ka një fatë shumë të matë që ka një, një nivel të ndreqimit uh, natural shumë të mirë. Këshu që nuk është e vuajnë për mungesën e dritës. Por, thamë, okej, okay, vendosim hidroponin për tokat të cilat janë jashë funksionet dhe i hymë studimin, duke studuar, duke praktikuar, duke bërë uh, më te për uh, trejnimet e veçanta se si duhet të zhvillohem sistemin, arritëm në këtë pikën që sot pas 10 vite është në, në gjithë marjen tonë të me, me, hidroponin, kemi arritur në këtë pikë që avash avash, po përpishim edhe ne të faktikisht të fusim në tregun shqiptarë. Sa diti duhet këtu një farë që të rritet? Këtu jemi në prodhimin e mikrofilizave. Filizat kanë një specifik të veçantë, të ndryshe nga perimet. Sasia e fares në një vasket të vogël, si që shikoni, është shumë e madhe. Një vasket e vogël këtu ka gati sasin e fares që përdojët për 100 metra katrorë. Dhe të mendoni në gjithë këto fare që unë kam këtu, me vërtet duke të absurde, për po kjo është një mini ferm që po ti shtroja këto fara në tokë në hapsirë, do më duesh një 2-3 hektar tokë që ti, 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 ti mbilja. Këtu farat uh, ju duhet si pas varjetetit edhe ditët e saj. Disa fara uh, qelin dhe janë gati për 6 dit, 7 dit, disa varjetetet të tjera janë për 20 dit, kemi dhe nga ato që duaj nga një muaj që të qëndrojnë këtu të, të bëhen gati për të, për të konsumuar. Në sistemi në hidroponik në sigurojmë uh, produktit, kurse në qoftë të sektë, mikrofiliza do t'i kishin bërë në vetë ose në natyrë të, të lirë, jo vetëm që të i duheshin më shumë ka, por nuk do ishte produkt i pastër gati për të konsumuar. Këtu jemi, këtu sigurojmë produkt i pastër gati për të konsumuar, që do thotë konsumatori e pret, e hedhë në salatë, apo në pjatën e vetë që farë për përtorë, dhe e konsumon. Nuk ka nevojë asta laj, asta ruaj në frigorifer, as ta konservoj, është gati për përdorim. Duke qenë se ju na folët këtu për konsumatorët dhe rëndësishme për ta është që të kenë në fund të konsumoj një produkt cilësor dhe të mirë për që të bëjë mirë për shëndetin e tyre. Oh. No. Kto bim këtu, këto perime që rriten, sa të sigur ta janë? A, sigurin, në fakt, unë të gjithë konsumatorve e, duhet të japë një këshill që duhet të marrin nga fleta analizës të një institucionit të akredituar. Kjo sepse vetëm kështu mendoj që ne mund të garantojmë konsumatorin. Duhet i vi pak kë fundi këtyre sigurimit vetëm e fjalë që produkti im është më i mirë, produkti jot është më i keq. Jo, është një institucion i cili garanton dhe fleta analizës së produktit është ajo që ne të gjithëve duhet na garantojë. Ne sigurojmë fletën analizës për produktin ton sa herë që ne bëjmë vjeljen për e ose gati për shqitje, dhe Siguria është në pastërtinë e produktit, pra pastërtia e produktit do të thotë që është një produkt i pastërkatur me pesticide, i pastërkatur me kimikate, i pastërkatur me konservues. Konservuesit janë ata të cilët është një solucion i cili uh, spërkat bimën ose perime të ndryshme për të ruajtur sa më gjatë në frigorifer. Ëh, tjetër siguria e, e këtij produkti është që është një produkt ëh bakteriologjikisht i pastër. Dhe kjo do të thotë që është për këta arsye dhe ne themi që është një produkt gati për të përdorur. A ju bimën këto e usheni vetëm me ujë? Në prodhimin e mikrofilizave kemi fatin që të përdorin vetëm ujë, një ujë të pastër, sepse mikrofilizat duke qënë se kanë fara, kanë një fushi shumë të madhe në momentin e mbirjes, dhe sasia e ditve që bima që ndronë këtu është shumë e shkurtër, nuk ka nevoj të shtohet as një ushim tjetër plus. Pra, bima par kemi uh, mikrofilizat. Këtu kanë vetën fushin uh, mbirësat të farës dhe gjithë energjin që i nëvojit e të bimës për të rritur deri në momente për të konsumuar. A mendoni se kjo do jetë e ardhme e bëshësis, nëmë thënë kjo proces i rritës të bimës në ujë? Procesi hidroponik dhe në fakt doja të të përmëndja proceset vertikale dhe proceset vertikale janë sistemet hidroponike, akuaponike, ku kemi dhe peshqit përfshirë brënda, kemi sistemet aeroponike, ku kemi vetëm me sfrucimin e ujt në rënjën e bimës, ka disas, disa lojë sistemesh. Mendoj që në fakt në bot për bëhet e ardhmja, në bot tashmë sësia e e serave hidroponike, është shtuar masivisht, sëpse njeriu ka më shumë në kontrol të gjitha problematikat që hasin gjatë kohës kultivimit të një bima. Dhe pa tito që do jetë e ardhmja dhe në Shqipëri do jetë e ardhmja, unë mendoj se Shqipëria ka një avantaj e përmënda qështjën e dritës e djelit, kemi avantaj shumë të madhë në krasim e shtetet të tjera të cilët nuk e kanë këtë, këtë dritën e djelit si që po e kemi, ditët e dritës që kemi në, pa tjetër gjithë do jetë e ardhmeja, po bëhet praktikisht e ardhmeja. Cilat janë disavantajet dhe avantajet e këti sistemi? Po e njësë me disavantajet, disavantajet është energjia elektrike. Pra burimi kërësori i këti sistemit është energjia elektrike. A ka men... shumë kosto? Mm -hmm. uh, po, ndërtimi i një sera apo një strukture hidroponike në ndryshim me uh, investimet në bujësi tradicionale që njofim, Sistemit hidroponike i duan investimet filestare që në fillim. I kanë shpenzimet e para i kanë totë që në fillim. Por, duke logaritur faktin që këto ti nuk ke nevoj më t'i bësh, pra është një investim filestar dhe nuk ke më nevoj të investosh, pa po t'i bësh logarit del më mirë me hidroponin se me tokën. Disavantaj që thash është energjia elektrike, sepse është një sistemi cili bazohet me qarkullimin e ujtë, ose kush ka një sistem me, me drita artificiale bazohet në, në dritat, kështë duhet siguroni energjinë elektrika. Shpërënësitme. Nuk shikoj për. do mësë, nuk ka uh, disa vantajsh tjetër sot bota që të, të hasi për sistemin uh, hidroponik. Kuptohet edhe burimet njërzorë që të cilat duhet tjene të trajnuara, të mirë trajnuara për uh, kultivimin e produktetve në hidroponi dhe për mirëmbajtjën e sistemit dhe të ujtë mos harojmë që baza në hidroponi është uji. Dhe ne ujin duhet ta njohim, duhet ta trajtojmë, duhet ta mirëmbajmë. Kështu që kjo është pjesa më e rëndësishme. Po cilësia e ujit, është më e rëndësishme apo është shumë... cilësia e ujit është më e rëndësishme nga të gjitha. Nuk ka, do të thënë, momentin që ne përdorim ujin në në sistemin e hidroponik, cilësia e ujit, niveli i kriprave, pH-it dhe gjithçka tjetër duhet jetë të jetë totalisht i kontrollueshëm. Po si e kontrolorni ju cilsin e ujtëm, të ne keni një proces të uajnë që... Kemi procesin ton të, të kontrolit të uj, ne ujtëm e vendosim në filtrat e posaqëm për pasartin e ti, duke e hequr të gjithë metalet e rënda dhe mbetjet që mund të ketë ujtëm. Uh, kemi filtrin ozmosit që cili kalon në qështë teknike që ujtëm në nivelin zero dhe pastaj e hetim në sistem. E ju sa për në përmëndët, disa avantajët e këti sistemi. Taniton të nga të regosh edhe avantajët se cilat janë. Avantajët janë shumë përsta. E para përdorimi një e, si përfashe të vogël por prodhimin e ke gati 10 fish, ose më shumë fish, sa të duash. E, pra mi, si përfashe të vogël ti prodhon shumë. E dyta është menajimi i brën është më i thjeshtë se sa në një hektar ser të shpëndarë punëtoria është me menagjushme, e, të gjitha burimet e tjera, ushimi është i menagjushëm, kosët e ushimit janë më në ndrysha, dhe bima është me më e menagjushme, pra në sa më afer ti ti kesh gjërat ti ti kontrolosh, më e tjeshtë është për ta. Pas ta i fillojnë pas të cilësia e produktit, është një produkt i pasër, është një produkt i cili në qofë se do ndotet, në thonjën sa do ndotet vetëm nga dora e njëriutë pra është një përgjithsi 100% e një rjut. Uh, është më imbrojtur nga kushtet e klimaterike, sepse uh, nuk, ke, nuk ke fare të bësh me tokën, uh, insektet e tokës nuk të cënojnë më, së mundjet e tokës nuk të cënojnë më, ka shumë e ja, shumë avantajë. Këtu so që kemi shumë perime, dhe nuk e di se qëpar janë, por që do dohe shumë të nëjë shpegoj e ti se qëpar janë. Ose që tek farët, Që i keni aty, beso se... Ti shojmë. Këtu për shumë kemi farën e repës. Në fakt, ne këtu prodhojmë rrethri dhe gjash lojtë të ndryshme perimesh. Perimesh dhe erës ashtë bashkë. Në pas të kërkesës klientve, ne kemi një klient të të përcaktuar shefat e guzhinës, por edhe klient të konsumator familjar. Dhe sot kemi këto që në gjëndën për arsue, sepse këto janë bërë porosi por zakonisht kemi edhe produktet të tjera. Kjo që kam në dorë unë për shumë është fara e repkës. Këtu sa po kam birë, po të shikoni uh, qimet e bardha të rënjëve, zhvillimi rënjarë është maksimal, Tani fillon rritja e bimës. Uh, këtu afrme e kemi një bimë me cila është lule e ngrënshme, kur rritet ajo në vetë vetë bën lule, por përdore në gjithet e saj, sepse shien e ka arom dhe shien e kastravecit. Uh, më vjen shumë keshë nuk arrit do të nga televizori të, të shpjegoj shien, por ju do keni fatin t'i provoni dhe pasta ju do i shpjegoni të. Tu kemi uh, bëraqen që ka shien e kastravecit, kemi disa erëzat të cilat janë të ndryshme, kjo përshumë është një majdanozë japonezë qervil, uh, kemi pakojnë, kemi kolorabin, a oh, këtu kemi rukullën që është e njohur nga shumica, kemi mizunën atje, kemi bizelen. Të cilat janë shumë të rëndësishme për të gjithë, të konsumojnë. Të gjithë. Të gjithë. Shumë dhe e përdorimit të përimeve është qëllë si suksesit pas taj në shëndetin njërëzarëse. Kjo është rëndësishme. Kjo është rëndësishme. Ju sa po morët një bimë, qëfar është kjo? Apo, Unë kam dëshir, dëshir të, të shqyë që ti ta gjeshë se qëfar është. Provoje, puta? Ta ku posa? Pa. Dhe ta provoj. Jemi në dekustim. Provoje. Dhe. pa me rak, sepse ta vërtetoj me fleta analize që është e pastor. Ok. Dhe. Dhe më thua e ti se qarë qar shion, qfar, qfar të vjenë. Mm nuk e daloj dhe do të shumë, po më përzi e shi bizele, e mister... E gjeta mba, e gjeta me gjetëm, është bizele. Të vjene ambla, po... dhe është bizele. Si një bizele e një me sapë këputur. Jemi të mikroja e bizeles, në fakt. Bizelia është një nga produktet më të kërkuara, për shie në ëmbël që ka, shumë fëmi të cilët nuk e hanë në bizelen, gjellën e bizeles që gëtuaj në shtëpi, prindit ka në gjetur zgjidhjen për t'i dhenë vlerat ushqyse të bizeles, i japin mikro. Ja vendosin në sandwich, ja vendosin në tost, ja vendosin në salat, dhe fëmijët duke mos e ditur që është një bizele, ti është të hanë. Dhe kjo është një mënyrë shumë e mirë për shumë si produkte, po, për shumë perime të cilët fëmijët nuk kanë, për shembull mikron e brokolit brokolin kokër fëmit nuk e hanë, po mikron e hanë shum. <laughs> një shumë. Dhe më thënë, kam në shumë vlera u shuse kështë mikron? Vlera u mikro. shuse, po, vlera u shuse të, të mikrove arrinë në 10 dhe në 20 herë, më të larta, se sa e njëta grematur, nëse do kishë marrë një uh, bim të maturuar, të rritur. Kështë që ka në vlera shumë të larta u shuse. Shumë rëndësishme. Kjo është, një nga më të rëndësishme të mikros, pas dekorin, janë të bukra, janë të thjeshta, të shpejta për të përdorur. Mua po më bëmë për shtëpje dhe Ai A... do të kuperimi këtu. Në fakt këtu jemi. Këtu jemi te një lule e ngrohtëshme. Do të thonë do ta provojmë dhe këtë. Jo, ja, këtë nuk mund t'ikni pa e provuar. Ta provojmë patjetër, patjetër. Ës një nga shihet më të veçanta, ka dha aromën e saj specifike, shumë unike, shumë e bukur edhe për dekorin e pjatave, e plot, ka një strukturë të mirë të një do më thua është qarë shie të, të vjenë. Pak pikante. Pak pikante, vjen edhe pak e ëmbër, pa. pas pikante nuk. Edhe ajo aroma që ka të ndjet, nuk e di në shie e fort. Pa, të mbush të gjithë dhe pjesën e gajës. Kjo është në Sturciumi, është një lule e ngrashme, shumë e shishme, shumë e përdashme në guzhin, edhe kjo me vlerat lartë të oshyse. Këshu që, po kemi, kemi, kemi disa nga këto. Këto besoj se do jenë këshilla shumë të vlefshme për të gjithë konsumatorët tan. Unë të falenderoj shumë për kohën. Faleminderit. Faleminderit edhe ju që keni ardhur. Faleminderit edhe për interesimin e këtyre teknologjive të reja. Shumë faleminderit.